Jus ma e fshatit i ka, jus ma e fshatit si ka. Mbushet gropa atje, mere me karoce dhe dhe këdise. Qash, se është problem kë? Kur janë kanalizime, ti i këndat pjetë, është pas tërti. Bet 300-400 shtpiktu. Gjus mi fshatit i ka, gjus mi fshatit s'ka. Do vinë, do t'i bëjmë, do t'i bëjmë. I kanë shtrirë këto tubat, ja këshu, po s'ka derdhje. Se në berë kanalizimet? Edhe në kanale, në si përfaqë. Po po të shkojnë në kanalizime, është paqë leka, jo. Si s'kin ka problem, aty lozën fëmija bëjnë. Edhe gjus ma e andezan. Ande janë bërë ca lidhja, shu edhe. I kanë lëshuar njerëzit. Po se ku venë e si venë, gjene janë pa një qendrë që të zbrazen ati ku do venë. Edhe justisht. Po të benë edhe të benë me njerë se smuren njerëzit.